Faleminderit shumë për përgjigjen, Florent. Resul, shteti është si familja. Gjithçka fillon nga familja. Ne të gjithë kemi për obligim që të kemi edhe të ndërtojmë një familje të shnosh. Kur ne arrim si prind të kemi edhe të krijojmë një familje të shnosh, kjo i paraprind të kemi edhe një shtat të mirëfillt edhe shtat të shnosh. Gjithçka fillon nga familja. Qysh kujdesesh për shtëpinë tënde, duhet me kujdes edhe për shtetin tënd. S'duhet me vjedh shtetin tënd, s'duhet me rrajt shtetin tënd, s'duhet me mashtru shtetin tënd, s'duhet me lyp viç për shtetit, po duhet edhe me i dhënë shtetit. Okej, kështu trego dashuria për vendin. Faleminderit shumë. Faleminderit për përgjigjet. Shumë të themi kështu konkrete dhe të ëmbla. Faleminderit. Faleminderit shumë. Dina me fol shumë. Atëherë, do dua të zhvendosem së pari tek Florenti. Okej. Tek disa fotografi që i ka përzgjedhur dhe historitë që janë pas tyre apo rrëfimet që kanë ato fotografi. Nga do të fillosh? Du me nisë më të parën, këto... Tek traktori. Tek traktori. Pse? Unë kom lindë dhe jam rritë në fshatin Ozdrim. Fshati Ozdrim është 7 kilometra larg qytetit Pejs. Është kufit fundit me komunën e Istogët. Drimin në ndonë. Edhe është fshat i bukur, po prejardhëm kështu, baba më ka lind Lip, Bjeshka Lipsësht, ku është edhe Dua Lipa, prejardhja sajna, e kem të njëjtën kimi, në të kuptimin rrënjt i kem përbashkët. Është Bjeshk, 1600 metrë në alësim bizetare, afër kufirit me malin e zi. Ti du të më shku me vizitu, se është Bjeshk e bukur. Kam vizitu ato pjesë. Lipën. Pa merak. Po. Këtu, për mos me zgjatë, kjo më tregon momentin më të vështirë të jetës time, maj i vitit 99. Ditë e premtë, 7 maj, ofenziva e fundit në rrafshin e Dugaxhinit, edhe në fshatin ton vritën 14 civil. Mesin e tyne, i kam 2 daj të babës me gratë të tyne. Nana Ruk edhe është Linda, qika dajzë të babës, 18 vjeqare. Vritëm shpejt. Me këtë traktor, kemi shku për në Kuks, si refugjat. Edhe kemi flajt, se tash e kanë shkurtu fotografin pak. Në kabin traktorit kemi flajt 15 net. 15 net. Une me djallin e miqë, jetonin i cilë është në Amerikë, e kemi nda kabinën e traktorit, se s'kim pas ku me flajt. Më thonë kemi flajt, hala është, kjo është i traktori Dajs, i Dajs Hamdit, cilin e përshëndes, edhe më kujton shumë, kjo traktor për shkak se kjo ka qenë shtëpia jonë për 15 ditë. Shtëpia që e kishim e urrita në ta, më hupi para syve për gjysore, u bë shkrombehi nga shteti i Serbisë. Edhe kjo metët si fotografia, kam edhe tjera, po kjo më lidh shumë. Faleminderit shumë që e ndave me ne. Dytën du me kalu të ato dyjat, Ana tjetër. Po, janë 2 vëllezërit e mi. 2 vëllezërit. Po është Hyseni, madhi Baci që i thëmone, edhe është Samia, është vllau i dytë, cilët se baba më ka vdek heret. Në 2002-ën, unë më kara, jam rrit veç me nonën, për shkak se motrat janë martu, ne jemi 5 fëmijë, më thonë 3 vllazën e 2 motra, edhe këta janë konë për mu mas none dhe mas babe prindi dytë. Edhe janë kujdes shumë për mu, më kanë shkollu, edhe ju jam shumë përshli. Se nuk kanë kursy kur gjo për mu. E tjetra është tash, është kjo që ka komune sëtë, që vjen krejt kontributi babës, nënës, vllazërve, motrave, është familja ime. është gruaja Ardona, bora dhe reja janë vajzat Binjake.
I kesh me jetë, binjake. Faleminderit, po. Ardona është një grua e fortë, edhe kjo jam shumë përshli, se ka pas shumë përkushtim dhe ka shumë përkushtim për mu. Si burr, të ditë pozitën, punën e vështirë që e kum pas, me natë tona jashtë shtëpie, edhe është një nanë shumë e kujdesshme. Edhe normal, dy angjëjt tonë, bora dhe reja. Pak emocione, se për herë të parë, po nështë e kuptueshme. E kuptueshme. Kjo pjesa tjetër është sfida si gazetar për 23 vjet. Kam pas momente të rana si gazetar. Se kom prek temat e kom pas politikë, siguri, po kom përcjell edhe kulturë, shëndetësie, po ma shumë politikë dhe siguri. Punën e parë kur kom nisë me punu si gazetar në kom nisë në 2001 në gazetën Kosova Sot. Të kujtohet se jemi konë bashkë në universitet. Privat në atë kom, Fajkonicë. Këtu jam veri në 2022 në fakt. Në dhëtor, nëse zgaboj data, a o 7, a 8, nuk e di. Pas meje është qendra e KKZ-s, kur qendra për me votu. Edhe aty hedhën bomba nga grupet kriminale të organizume në atë kohë. Tash na si gazetar, për me sjell eksploziven, çka po ndodh, shkojmë aty, po s'dim që ka bomba mrena. Përvoja jetës teme, i nja, ka ra puna me i njoftë, gjatë luftë, se për shkak se tregova vllau ka qenë në grupin e parë të Rafshit Dugagjinit. Edhe i di armë, i një armë mirë. Edhe kamermanit Agonit, i tham me blitz të kamerës, ndriqa ma qatë pjesë, do isha me pas, se unë i shisha prellat që ishin shpërthy mrena, por një kishmet pa shpërthy, një bombë. Edhe vrejta. Qka po du me thonë me këtë fotografi? Realisht unë kom qenaj edhe kolegët e mi tjerë që keme riziku me jetë në atë moment. Për shkak se shteti delke në konferencat që veriu është i sigurt, rënishlirë, s'ka, dhe thonë, na si gazetar, une, kom ra, e kom zbolu qatë bombë, e kom lërmu këforin të karabinierin që rinë të ura, edhe ka ardhë këfori me shpërthy në 12 orat natës. Po të shpërthejke që e bombë, se na e fuqim kokën të dritarja, për me pa që ka ndodhë me. Shamull sot nështë ta unë si shakon që të studje edhe shumë... Vendoj kolegë tjetër. Këto po du me lidhë sa i vështirë është profesioni i gazetarit. Të vjen keq që tash sikur nuk ja japin hakun gazetarve. Edhe ato për arsye... Resul, shumë i sinqerë du me qenë, unë e gjithë kom notu me 4.000 në profesionin e gazetarisë për 23 vjetë. Nuk jem shqit kur, as nuk kanë ble kur. As muj në ble. Profesioni i gazetarit është fisnik, po është edhe shumë i vështirë. Kove të fundit, si që duket, pa gazetaria po e shoh që ka rshit prej binarëve të vetë që i ka. Nuk është roli i gazetarit me i bot gjyq kërkuj publik. Roli i gazetarit është me nxjerrë te publiku krimin që bëhet pa marrë parasysh, a është krim ekonomik, a është krim politik, a është krim akademik. Ajo mi bot gjyq publik. Faleminderit shumë, Floren. Faleminderit për fotografitë dhe këto rështimet. Të shohim se çfarë kemi nga Afërdita. Afërdit... Më falë, vitë shkurt, se i kom një bërç nënës dhe motrave. Po si paten foto, se bërç nuk ju ke. Jo, për shkak minutarës, i du shumë dhe i përshëndes shumë.